Lindjet cezariane në Shqipëri konsiderohen nga shumë nëna si mënyra më e lehtë për të sjellë në jetë një fëmijë. Grat shtatzëna mund të zgjedhin mënyrën se si ato dëshirojnë të lindin foshnjat e tyre, dhe kjo ka bërë që lindjet me prerje cezariane të shënojnë një trend rritjeje, ku në spitalet private përqindja e këtyre lindjeve ka arritur shifrat nga 80 deri në 100%. Mjeku obstetër ginekolog Arben Paralloj për televizionin Skampa shpjegon disa nga arsyet e rritjes së numrit të lindjeve me prerje cezariane. Sipas tij, si trend kjo formë çdo vit ka shënuar ngritje. Kjo në fakt është një tendencë jo vetëm shqiptare, por është një tendencë e përbotshme dhe lidhet kryesisht me dy faktorë. Faktori i parë është faktori njerëzor. Neve vihemi përballë kërkesave gjithnjë dhe më shumë të shtuara të pacienteve tona të cilat preferojnë lindjen me operacion krahasuar me lindje normale, duke ekziston kjo ide në popull që lindja lindja me rrugë natyrale është një lindje e vështirë, me orar të zgjatur, e mundimshme, kështu që ka hyrë kjo ide masivisht që okay, unë bëj një zgjidhje të kollajshme, bëj një zgjidhje të lindjes me operacion dhe e zgjidh këtë punë shumë thjesht, domethënë. Kjo kërkesë popullsisë ka gjetur një mikpritje dhe nga ana e personelit mjekësor, e lidhur kjo edhe me faktin e përmirësimit të teknikës operatore. Teknika operatore sot është bërë shumë e thjeshtë, gruaja çohet shumë shpejt mbas operacionit, sepse kjo lidhet edhe me llojin e anestezisë që është përmirësuar krahasim me operacionet traumatike të viteve të mëparshme, aktivizohet shumë shpejt dhe ikën nga spitali shumë shpejt, për 2-3 ditësh në shtëpi, dhe edhe përgjigjet e mjekëve në shumicën e rasteve e pranojnë kërkesën e lindjeve me operacion. Gjithsesi, mendoj që me pacientën duhet diskutuar. I duhet thënë edhe fakti që lindja me operacion vërtet është një lindje e thjeshtë, vërtet është një lindje 30 minutëshe, por nuk pushon së qeni një lindje me operacion. Ajo mbart në vetvete rrisjet e çdo operacioni. Kështu që mendoj që zgjidhja përfundimtare e kësaj pune është një zgjidhje ku merret një vendim pasi diskutohet në mënyrë të detajuar midis mjekut dhe pacientes, mënyra se si do lindim, kush është mënyra më e mire mundshme, duke i parashtruar rreziqet edhe të lindjes me operacion, duke e detajuar këtë gjën, por tendenca e obstetrikës së sotshme është që merret shumë në konsiderat edhe mendimi i nënës. Detyra jonë është të shpjegojmë gjithçka, por në fund fundit është ka një tendencë që të futet tek të drejtat e njerëzit, mënyra se si duat të lindë, domethënë. Kështu që neve shohim sot që nëse lindjet me operacion dikur kanë qenë poshtë shifrës 10-15%, sot kanë kaluar 40%. Ndërkohë, ka më të lehtë mjeku të bëjë një lindje me operacion apo një lindje normale? Të dyja mënyrat e lindjeve kanë, të themi, veçantinë vet, vështirësinë e vet dhe lehtësinë e vet. Vështirësia e lindjes normale është fakti që ajo ha shumë orë. Pra, është një lindje e cila duhet respektuar orët, ndërkohë që lindja me operacion është një procedurë 30 minutëshe. Ndërshkaqet, mjeku Paralloj shton se mosha më e shtyre femrave që lindin, më parë duan të kryejnë shkollimin, pastaj karrierën dhe më pas dëshirojnë të kenë një fëmijë dhe më të sigurt me lindje cezariane, ndërkohë që duhet theksuar dhe fakti se pavarësisht zhvillimit të teknikave operatore çdo ndërhyrje mbart rreziqe. Mjekët konsultohen me nënën për mënyrën e lindjes, por vendimi i fundit i mbetet sërish asaj. Nënat e reja zgjedhin mënyrën më të lehtë pak vuajtje, pavarësisht rreziqeve dhe pasojave, por detyra e mjekëve është t'ua vënë në dukje ndryshimin mes dy lindjeve dhe efektin tek nëna dhe fëmia.